Pas informacioneve të marra dhe duke vlerësuar maksimalisht situatën e krijuar në vend, njësia C në hetimin e krimeve kibernetike në bashkëpunim me drejtorinë e policisë vendore në Durrës, mësohet se ka kryer hetime të shpejta në lidhje me verifikimin e një aktiviteti kriminal në fushën e prodhimit të kriptovalutave dhe ndjekjen e personave. Në kuadër të këtij operacioni, mësohet se është bërë ndalimi i shtetasve me inicialet AC 26 vjeç dhe RD 36 vjeç banues në Tiranë, si dhe shtetasit me inicialet LG 23 vjeç banues në Lushnje, si dhe u shpallën në kërkim shtetasit me inicialet EH MG EH FZ banues në Tiranë. Nga hetimet e kryera, rezultoi se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë kryer veprime me qëllim ngritjen e dy strukturave për prodhimin e kriptovalutave, të cilat krijohen me anë të futjes dhe ndryshimit të dhënave kompjuterike në pajisje elektronike duke krijuar përfitime monetare, si dhe shmangjen e procedurave ligjore në lidhje me detyrimet ndaj shtetit. Një strukturë mësohet se ishtë ngritur në fshatin Pjesë të Shijakut në Durrës dhe struktura tjetër në fshatin Flak në Shijak në Durrës. Nga verifikimet dhe hetimet e kryera, ka rezultuar se këta shtetas, megjithëse nuk kanë marrë një përgjigje pozitive nga autoriteti i mbikëqyrjes financiare për krimin e këtij aktiviteti, kanë zhvilluar aktivitetin e tij. Po ashtu, asnjë aspekt i veprimtarisë të këtyre shtetasve nuk ka qenë i qartë për sa i përket aseteve të kompanisë, zhvillimit të aktivitetit, deklarimit të fitimit, futjes së të dhënave kompjuterike me qëllim përfitimi monetar. Në cilësinë e provës materiale mësohet se u sekuestruan 631 copë pajisje elektronike për prodhimin e kriptovalutave, 630 copë panel diellor, 360 copë pajisje elektronike për sigurimin e vazhdueshëm të energjisë elektrike, 71 copë pajisje kompjuterike për procesin e të dhënave, 71 copë pajisje kompjuterike për ruajtjen e përkohshme të dhënave, 71 copë hard diskje të jashme, 71 copë pajisje elektronike për stabilizimin e temperaturave, pajisjet elektronike për shpërndarjen e internetit, pajisje kompjuterike të lëvizshme dhe dokumenta të ndryshme, fatura financiare, shënime e të tjerë. Në bashkëpunim me Prokurorinë e Re të Gjyqësor Durrës, po punohet për zbardhjen e plotë të këtij aktiviteti.